Horoskopi ditor, data 12 maj 2024. Horoskopi ditor dhe zhvillimet astrologjike për 12 shenjat do të keni mundësi të ndiqni në PubliAlb duke u abonuar në kanalin tonë YouTube dhe duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Në fakt, po pyesni veten nëse duhet të bëni një gjë ose lëvizje të guximshme, universi po ju nxit të kapni një shans, sidomos në drejtimin e dashurisë, por propozojeni për martesë njeriu që jeni duke i blerë një dhuratë shumë të shtrenjtë sepse ka shumë rëndësi për jetën tuaj. Bëni diçka spontane dhe romantike, mund të jetë ky momenti i duhur që do të shënojë historinë jetës tuaj. Demi. Gjërat po shkojnë mirë, sidomos në rastin financiar ku punët që keni në dorë po kërkojnë një ritëm të shpejtë, do të keni një gjendje që të blini disa gjëra luksi, të cilat do të përmbushin kënaqësitë tuaja spirituale dhe shoqërore, por dhe sociale. Do të jeni të gatshëm të bëni të tjerë të lumtur. Binjakët, do të merrni një shpërblim të re në punë, e cila ka të bëjë për të patur dhe më shumë vetbesim, keni krijuar një reputacion të mirë me njerëzit që drejtohen tek ju për të marrë shërbime të ndryshme. Zgjidhni ato shërbime që të përmbushin më së shumti anën tuaj kreative. Në këtë mënyrë do të luftoni dhe stresin. Gafordia. Po merrni mbështetje suport nga faktorë të fshehur, disa kohë më parë ju keni ndihmuar këtë njerëz. Tani ka nevojë për një ngritje në karrierë që të merrni një referencë të shkëlqyer. Her pas here ndaloni për të shprehur mirënjohje atyre që kanë ndihmuar për të rritur profilin tuaj. Luani, puna me një person të motivuar do të sjellë një pranverë në çdo hap tuaj, në fakt dhe shumë lehtësisht. Puna me dikë i cili është i etur për progres. Nga krau tjetër, në retrospektivën e të shkuarën tuaj keni qenë të detyruar të merreshit me individ që nuk kanë kurajo, por do të ecni përpara. Virgjëresha, mos hezitoni të aplikoni për një punë për të bërë shumë kontestime dhe pse do të përballeni me konkurrencë të fortë, do të jeni të gatshëm për t'ia dalë. Ka njerëz rreth ju që do të kërkojnë të jeni si ju. Peshorja, po fitoni një provë përmes një rrugë ligjore ose trashëgimie, ky do të jetë shansi juaj për të nisur një stil të ri jetese. Nëse keni dashur gjithmonë të jetoni prandetit ose të merrni një apartament në qytet, i jepini. Ky do të jetë momenti juaj. Keni menduar të ndryshoni pamjen, atëherë duhet ta bëni. Akrepi, një tërheqje e fuqishme fizike do të bëjë një shtyrje për ta bërë këtë gjë, do të provoni diçka të re dhe do të keni shansin për të ndërtuar dhe një banesë të re shumë efikase. Vjoj me shenjën e shigjetarit, jeni gati të ndryshoni lukun tuaj në mënyrë dramatike, miku i ngushtë ose partneri juaj potencial romantik do t'ju mbështesë për këtë gjë, mbështetuni tek ata kur duhet të keni më shumë guxim për veprimet të cilat do ju bëjnë që të ndiheni dhe ju më mirë me veten tuaj. Britsjapi, një marrëveshje e re është rrugës, do t'ju përshtatet të jepni frymë një formati të zakont, njerëzit do të impresionohen nga aftësia juaj për të bërë një punë cilësore dhe një në afat të shkurtër kohore, i cili nuk do të habis veten, por të tjerët. Ujori, romanca është në ajër, nëse keni shumë vite me partnerin tuaj ose jeni njohur me dikë special, atëherë një takim pasionant do ju bëjë zemrën tuaj të këndojë shumë rëndësishme, ndonjëherë të vendosni punën dhe përgjegjësitë në plan të dytë, kur i derdhni energjitë tuaj vetëm për të detyrimet, largojeni gëzimin tuaj nga dera. E 12-a zodiakale Peshqit. Familja juaj është mbështetësi kryesor, nëse po mendoni të zhvendosni ose të nisni një punë të re, do ju japin ndihmë emocionale dhe financiare. Mos u ndjeni fajtor për faktin që do të pranoni këtë ndihmë, gjithkush ka vështirësi her pas here dhe kur kjo të ndodh, të dashurit tan do të ndjehen më mirë.